Dedan Gjoni, ish shefi i krimeve të komisariatit nr. 6, i arrestuar të hënën në mbrëmje, krahas trafikimit të narkotikve, sipas PAK, ka kërkuar të siguroj edhe vota për ish deputetin demokrat, Myslim Murrizi. Sipas dosjes, biseda përkon me periudhën kur Murrizi ka kandiduar në siglën e partisë themeluar prej tij, Lëvizja Demokratike Shqiptare, e në datën 5 mars 2021, një muaj përpara zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, Gjoni zhvillon paralelisht biseda me dy persona. Gjatë asaj kohe, Dedan Gjoni ka qenë oficer i policisë në Tiranë. Nga bisedat telefonike, rezulton se ai komunikon me një përdorues të celularit Sky ECC, që mban një kod ende të padëshifruar. Bashkëbiseduesi i përgjigjet duke i thënë se 15 vota për ish deputetin i a jep nga Valencia online. Gjoni, paralelisht, bisedon edhe me një tjetër person duke i thënë se Murrizin e ka shumë mik të cilit i detyrohet, ndaj kërkon angazhimin e tij e të familjarve. Personi tjetër i thotë të flasë me vëllain e tij në Bathore që t'i gjej 200 vota apo më shumë në favor të ish ligjvënësit. Megjithatë, kjo i mbetet organit të akuzës për ta provuar nëse ish deputeti Myslim Murrizi ka përfituar vota në rrugë të paligjshme apo jo. Të hënën në mbrëmje, nga 11 urdhër arreste të lëshuara nga SPAK, në pranga përfunduan vetëm 5 prej tyre, mes të cilve edhe ish numri 2 i policisë së Tiranës, Erzem Breçani. Ai akuzohet për përkrahje të autorit të krimit dhe pastrim parash, ndërsa djali i tij u shpall në kërkim.